Zgjedh kështu qëndro, sepse në sytë e mi je duke thjesht e dashur e bukur karakteri jot më ka bo për vete, shtet, s'e kam dash për gjana tjera, dhe s'më ka interesu ça ke bo më para. Prit tani, prit tani, unë s'jam martu kurrë, nuk kam të dashur jashtë, se nuk ka të dashur, ej, nuk ka të dashur që mu më pret, me bo këto budalliqe me ty, dhe pastaj më prit kafe në, a ke tjetër logjikë? Prit tani, Të lutem, të lutem, të lutem, okej, të lutem, babi jot ta thash, u kry, po, prita, me le të flas, mos ta nxjerrësh fare këtë muhabet. Me le të flas se nxorre ti. Kjo thotë tashi, unë kërkoj gjona, jemi puth, jemi pe, kemi ne çdo gjë, s'kemi bo gjona tjera, si normalisht burri dhe gruaja s'duhet me pas asnjë lloj limiti. Në rregull? Si kemi bo ato gjona? Tani, po. Jemi në tavolinë dhe më thotë, Ti, me këtë sjellje që bën, nëse ke një të dashur jashtë, lirisht mundesh me i thonë që shiko unë jam prek, jam puth pak, as mu puth nuk jam puth mirë, vetëm kemi ne kështu. Tani, nga doli kjo ide më vëlla, se mu s'më del kurrë 1 milion vjet kjo gjë nga koka mu. Nga doli kjo dhe a kam të drejtë unë ta mendoj tani këtë gjë, kur ti e ke një status jashtë, dhe a mos je tu e mendu ti atë gjë, mos, ka doli ajo nga mendja? Që ti si bën gjitha këto sepse ke dikë jashtë. Jo. Po pra, akuza e Lorit kjo është. Jo, akuza e Lorit më tha mu, tani, unë i thash, nga doli kjo moj? Po pra, këtë po Që se kjo gjë që po më thu ti mu, të përshtatet ty. Po pra, e kuptova, jam një qartë. Se ma doli pastaj një këngë tjetër, u vu nga vllai i madh, që më ka vra aq shumë edhe jam ndje aq keq, sa i mënyra se si reagoi kjo. Ma boni një dy ditë kështu lamsh komplet, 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 komplet. Del pastaj dhe bën këtë lloj reagimi, këtë distancimin, dhe çohet pastaj bën edhe betimin, unë nuk di mo që të mendoj mo zemër, unë zgjedh të besoj ty mo. Se dhe pak ditë na kanë be. Unë zgjedh të besoj ty, por këto gjana që po m'je para syve ti, besoj që ti e shkatare. Gjitha energjit. Jeni të prish punë vetës, kështu, po, punë vetës, pra, po, prapë unë po qëndroj duke të besu ty. Punë vetës nuk i prishin, se ka një tematik. Po, si do t'jetë, punë i prishë edhe ti tani, se këto s'janë Tani ti lajet nëse e qu të ate nga ana saj, besoj se të unë, po ti janë barë. Jo, për sy të ballë, për dy sy të ballë, për dy sy të ballë. Ka gjitha ato ankesa, nuk po ecën lëre. Betohem për sy të po ballit, për sy të ballit, po të bëj be, nuk du dinamik po me lojë për këtë gjë. Po ju s'keni filluar akoma dhe keni gjithë to problematika, që do të vazhdoj? Prandaj vi brat arrita.